Jemi rikthyer të nderuar shikues në transmetim të drejtë për drejtë në Euronews Albania. Në pjesën e tretë dhe të fundit të këtij emisioni, do të diskutojmë me panelistët e nderuar për një temë e cila ka tërhequr vëmendjen e opinionit të gjerë publik jo vetëm në Kosovë dhe në Shqipëri, por kudo dhe edhe në Europë dhe më gjerë. Sovraniteti në funksion, apo edhe duhet të bëhet në këtë mënyrë që e ka vërë kryeministri Kurti, apo do të ishin zhvilluar konsultime intensive me partnerët dhe aleatët më të rëndësishëm strategjik. Pikërisht këtë pyetje doja t'ju a bëja ju, ambasador Ukshini. Sidim dhe çdo përplasje e jona me perëndimin shfrytëzohet nga Serbia, por nuk du të harrojmë që edhe qëndrimi edhe koordinimi ka një farë pikje. Nëse unë kur ndava mendimin me një diplomat gjerman këtu që Bashkimi Evropian ka njohë pasaportet ku një Serbi nga Prishtina i shkruan që Kosova është teritori Serbis, ta si është e mundur kjo. Dhe nëse Bashkimi Evropian bënë si lojna, unë i di që ndoshta kjo bëhet për çështje gjeopolitike, por çdo gjë e ka kufirin. Sepse unë mendoj që edhe ashtu shqiptarët e Kosovës, 95% e popullatës Kosovës janë lodhur jo vetëm me kompromiset, por janë lodhur edhe me projekte të njanshme. Sepse të bësh një gjykatë speciale ku duhet të dënohen vetëm shqiptarët, ndërkohë që Serbia flen në varrezat masive mbi shqiptarët, kjo tregon domethënë që ne kemi një shtetë kundërshtarët i cilë nuk ka bë një balavacim real me të kalume. Në tjetër, projekti tjetër për asociacionin, një asociacion që asë kush në përëndim nuk është në gjendje të thotë që a do të jetë lojal nda i Republikës Kosovës, si kërkohet të bëj Kosova, dhe më thonë janë... Kam përshtypjen, ambasador, që të gjithë të dërguarit, të gjithë emisarët e rëndësishëm ndërkombëtar, edhe Sarazini ku jeni ju, në këtë studio, në këtë emision e kanë nënvizuar qartë dhe prerë. Ne nuk jemi të çmendur të provokojmë një tjetër Republikë Serbska në Kosovë. Dhe apo ambasadori Gabriel Escobar, apo të dërguarit e tjerë, Lajçak e kanë përmendur me qindra herë, nuk do të ketë bosnjëzim të Kosovës. Por ata nuk janë në gjendje asë njëri të thotë nëse asociacioni do të jetë lojal ndaj Kosovës dhe jo ndaj Vučićit. Dhe nëse është ndaj Beogradit dhe jo ndaj Kosovës, atëherë i bie që ne po krijojmë një trup politike, juridike, legislative brenda Kosovës me cilën Serbia do të përdorë si instrument për të luftuar shtetësinë e Kosovës nga brenda. Dhe në politikë